Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. 23 vjeçaria shtatzën humbi jetën në aksidentin mbrëmjen e djeshme. Detajet e reja kanë dalë nga aksidenti rënd që u shënua ditën e djeshme në Staten Island, SBA, ku humbi jetën një 23 vjeçare shqiptare. Shoferi 30 vjeçari Adem Nikezigj po ngiste makinën e bardhë tip Dodge në ndikimin e alkoolit, kur ka humbur kontrollin dhe makina ka fluturuar në krahun tjetër të rrugës, duke u përplasur me një mur. Nga aksidenti rënd humbi jetën Adriana Sylmetaj, e cila ishte edhe shtatzën. 30 vjeçari që drejtonte mjetin akuzohet për vrasje nga pakujdesia, vrasje nga pakujdesia kriminale, sulme automjet, rrezikim i pakujdesshëm, drejtimi mjetit në gjendje të dehur. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.